Gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë të arrest me burg për Theodori Mërkurin, 60 vjeçarin që plagosi me thik në qafë efektivin e policisë, Redin Caushaj. Ky fundi ndërhyu për të parandaluar një konflikt mes disa personave në kohën kur ishte jashtë shërbimit, por mbeti i plagosur rënd. Gjarja u shënua rreth orës 23 të mbrëmjes së 15 gushtit, të kthesa e fshatit Pilur në Imar. Efektivi i policisë Redin Caushaj me detyrë inspektori i policisë së zonës Lukov ishte duke kaluar në rrugë kur konstatoi se disa persona ishin përfshirë në një konflikt. Gjatë përpjekjes për të parandaluar për shkallëzimin e mëtejshëm të konfliktit, shtetasi Theodori Mërkuri, nga fshati Pilur, e goditi atë me thik në pjesën e qafës, ku përpasoi 28 vjeçari mbeti i plagosur rënd dhe u dërgua me urgjencë në spital. 60 vjeçari Theodori Mërkuri u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, por u kap pas 8 orësh nga shërbimet e policisë në një ambient të ish reparti ushtarak në fshatin Pilur, aty ku ishte fshehur për t'u shmangur arrestimit. Ndaj tij rëndon vepra penale, vrasja e punonjësve të policisë së shtetit, mbetur në tentativë. Përveç ti në pranga u vendos dhe shtetasi me iniciale AP 39 vjeç për veprën penale mos kallëzimi krimit.